Duke komentuar fjalët e presidentit serb një ditë pas shënimit të 29 vjetorit të gjenocidit në Srebrenicë, se qeverit në zonën përreth duan të provokojnë konflikte, pastaj ndryrjen e NATO-s dhe në fund shkatërimin e Serbisë, Balša Bozović, kryetari i bordit ekzekutiv të Akademisë Rajonale për Zhvillimin e Demokracisë, theksoi për median serbe danës se i vetmi që shkakton konflikte në rajonin e Ballkanit është ai, ministri i propagandës e Miloševićit, Aleksandar Vučić. A ishtë bartës i një politike agresive pro-ruse në Balkan, që mban Bosnjë e Cergovinë në Malin e Zi dhe Kosovë në pasigurit vazhdueshme nga konfliktet e mundshme civile. Vučić është ai që së bashku me Milorad Dodik miraton dokumenta për ndarjen e Republika Srpska nga Bosnjë e Cergovina. Është ai që shkatëroni institucionet e Malit të Zi nga brenda përmes prokurorve të ti si Mandić. Është ai që urdhëroi Radojčićin të nis një konflikt armatosur në Kosovë. Ai është mohues i krimeve të luftës dhe gjenocidit nga periudha kur ishte pjesë e sistemit kriminal të Miloševićit. Ai është një autokrat në krye të regjimit më të korruptuar në kontinentin evropian dhe më gjerë. I zgjedhur duke vjedhur zgjedhjet, që pret fitoren e Donald Trump dhe Putin për të fituar mbështetje përmes rrethanave të reja ndërkombëtare, për të vazhduar kështu me politikën e tij anti-europiane dhe mini perandorake në Ballkan, theksoi Balša Božović.